Qilës, dhe të një lu. Serbes. Valla, bullëshish me këka. 40 euro është qumshti i Bletës. Po shëran, me kakreti shëran, me gripe, me lukë, me kitë. Trektarë shumë janë bo, ma shkurtishit. Para një më të muat i ku marrën ka 600 euro në ditë. Unë që 22 vjetë punoj me ta ma heret, jo kom punu në ndërtimtari. Mas 22 vjetë që 22 vjetë që punoj me ta. Kanë punë shumë, gjysën i ku mi hek edhe 140 copa i kam më kanë metë. Edhe këta du mi hek se s'po muj ma. Do mi hek krejt Bleta? Po du mi hek se... A po ti më nejkosh? Jes, gjalli është në punë për që ata. Kom dalë në TikTok, se ditë një program, 2 herë më kanë qitën. Njëllëtën e kam të mirë, njëllëtën është të parës klasë. Pa që shkon procese, sa merë ku me përgadit? Kjo s'ka me marrë ku, kjo është korrik, nëzirët mjallëta. I shenë më i malë në Bleti, edhe i ka 12 komina, janë qumsht Bleti. Kjo qka është? 40 euro kjo. 40 euro është qumsht i Bletës. Po, kjo është shtrenë shumë. Për qka shërbe? Kjo në 10 që shite smuja, ilaçe, i lypin shumica për fëmijë i lypin. Ka bon me më fatë. Qka shëran? Qka shëran? Po shëran, me kakreti shëran, me gripe, me lukë, me kitë. Tana shërimet i ka aja. Tu e kena mjallë? Kjo a mjallë, po. Sa po kushton një tekë? Kjo kushton 18 euro, 20 euro. Po mune me ditë në që është original. Se... Po ka shumë që shite. Po e dalën te, për vete? Për vete, unë e veç me të hangër me dalaj, pra dikush të letrën me lagën, me kallën, serbes në të kallë, njëllë të kallë me hecën, letra nuk gjegët. Me provoj, në lukë të hapë, po. Trega ma është qmimi arsyshëm ta manë? Jo. Dikon po shkron 20, 25, ki dhe mos të? Jo, vëlla jo, pa edhe 25 këmë shritën unë, po atëhere ma herë që ta shtik. S'po banë me kole, se prejken holke. Pse që ke të thonë? Jo, s'folë. Se po prejken, s'po full me që? Trektarë shumë janë bo, ma shkurtishit. Thëmën janë bo shumë trektarë? Shumë trektarë janë bo edhe... Shqicën edhe falcë? Po. Më të tregan pak disa luje dhe se mund gjë mjallëta që shërë tash. Sa luje? Po, disa, ma thuj. Një loj mjallte është krejt, po dikush pi beson me komin, me vojshtin, me marë, ma shumë pi beson. Cilat së mundje i shërën mjallëta, për apësashtë? Po, për gjyks, për mushkninje, për kolle, për ftofët, mi hangër 3 lugon shumë mjallët 4, ama në zenë. Së e ke po hajren si punë? Hajren ja kom pa sasban. Ja kom pa hajren, një 6 vjeta 7, ja kom pa hajren shumë. Sa ke arritën në ditës me pas fitem ose mujet për të punë? Sa, kom arritën para? Po, në ditës ose mujet? A me në ditës? Ose javës? Para një më të muat i kom marrën ka 600 euro në ditë të shitëm. Që ta shti ma pak, 150, 200 në rallë që mujë me zonë. Hajde, për provoj pak mjallët, të shë... Zdi po, pak po. Unë zdi me dalu original, a falzës? Unë kam edhe kufën me qep, edhe teglat i baj, po që ato kur më kanë pas qitën e kom pasën kufën, edhe aty e kanë provu ato krejt, qëllën bedë me vështina pa vështina. Me qka? Me qka e pas qka? Vështin, komin. Ok, hajtë se në gustë përgjë qa. Qilës. Po, dhja, komodore. E qashtë. Të dhe të një lu. Serbes. A të dhe, për marë pak me pravuë. Valla, bëllë shish me këka. E shish me këka. Mo, a për dhe mo. Jes për du mo, ja, fajnë ditë shumë. E shish me këka dhe... Jo, e shish me po mjallë. A qili fyte? Dërëzaj, ashtë me gjithë këtë mjallë. Shumë shtire kjeti me gjithë
që të mjallë. Që halë ky kanë mjallë, po Se që ke ju? Lejla, ja? ja aje që se livdën cergën e vetë të gjekë. Jo që e jemja, po unë kam mështëri shumë të shtonëve me ardhën e shenë vetë që mështëri kam bëllë. Sa parin me shqit shtunë? Sa parin me shqit? Sa të parë? Po, unë e shes të këtyrin 4 copa i kumë shqitën, malisheve i kumë shqitën sa 18 copa. Unë pi malisheve që tu në ala. Edhe ka pas bësh dikush, mi prunë një parët. Shes unë kam mështëri të me. Faleminderit shumë e halal të koftë. Me nërë kofshi, halal të koftë, mjallëta, Faleminderit shumë. e kush merë të une, nuk ka mira pishman. Numrin jap, adresën jap, e din mjojnë popli, ko më vlavë jam, ta fali më halë, e qështë, Faleminderit shumë. me nërë kofshi. Se çka i mësoj ati jeta në burg, do ta shohim tani. Këtu e kena Skënderbeun. Isha në burg të Zenicës, pasi që kam qenë i dënum 5 vjetë. Kjo do të thotë përmes djegjes ti me kriju art me bërë. Unë nuk jam i shtrejt, shkon 20, 30, 50 herë portreti, di mbarë prej masisë. Përshëndetje miqtë nga ona Dea. Sot ndodhëm këtu në Ferizaj, ku kom ardhur me taku Gjemal Ismanin, i cili mirret me artin e pirografisë. Se çka i mësoj ati jeta në burg, do ta shohim tani. Qëndroni me neve. Zotri Gjemal, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë si ju gjetëm. A je lodh? Jo, më çfarë kjo është pushim për mua, kështu përgjithësi qetësinë e gjaj kur jam pranë pirografit dhe një drase të cilën veç Më thonë gjeni qetësinë shpirtërore, paqen të gjitha. gjithat i kam në kur punoj faktikisht. Po që ka i të punu, se po më vjen shumë interesant, kur po në shumë. Kjo është një vizatim, një vajzë më qadër, një vizatim i lirë, po do të shofsh në fund që veç Këtu ndodhemi në... Ferizaj, Po, brenda në dhomën ku zakonisht ndonjë motiv që e gjaj për me vizatu, ky lloj arti quhet pirografi apo arti përmes djegjes. Na trego pak si nise nga lindi ideja që të mirësh me pirografi. Ideja zakonisht punë të mira nga ati fillojnë në kohë të këqija. Isha në burg të Zenicës, pasi që kam qenë i dënum 5 vjetë e 4 diçka i kam bajt. Pirografi, tapiseri, e ne zgjodhem me shokë pirografi, më duk si ma atraktive, ma diçka, do të thotë përmes djegjes.